Edhe ti për një herë, dhe më thonë, krejt andrat e tuja edhe planifikimet e tuja të shemben brenda natës. Më paston dikush 48 orë për para që ka me ndodhë që ajo, i kisha thonë, lebe që ajo një të thojë që është mundet më mshel, një televizion. Mshelet. Ate, se në ndodhi një jetë. Gjithçka Edhe, po mundet me ndodh, ndodh. Edhe pa diçka që kur se ki parashiku. Edhe, do më thonë, unë në ndërkohë e kom pas, babi ka qenë drejtori i Trepçës, ka qenë në grevën e minatorve, ka qenë i arrestum, ka qenë 14 muaj në burg, si një ndër organizatorët e grevës. Do më thonë, nana metet pa punë, babi në burg, situata e rëndë ekonomike në Kosovë, unë e pa punë, edhe unë dhe vllau jem vendosim e qelim një dyqan të kozmetikës. Shesim me pakicë produkte të kozmetikës, e kemi pas një të farë, se vllau jem veç pa të punu diçka si agent tregtar, edhe në rrugën për Kodrën e Trimave e adaptojmë një garazh. Gjithçka improvizume. Krejt improvizume. Televizioni ta ka mësu mirë improvizimin. Po, shumë bukur e do për atë kohë, a ka qenë krejt improvizim.